Të nderuar televizikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të flasim sot për sipërmarrjen, por parë nga këndvështrimi i Ministrit të Shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit. Me mua në studio është bashkuar zonja Adrina Ibrahimaj. Përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje, mirëse u gjeta. Faleminderit që pranuat ftesën, po si do ta përcaktoni klimën e biznesit për momentin në Shqipëri? Unë besoj që shifrat e tregojnë qartë se në Shqipëri është një moment pozitiv për të bërë biznes. Dhe ku flas për shifrat e kam fjalën qoftë për nivelin e rritjes ekonomike që prej disa vitesh tashmë është stabilizuar në 3.8, 3.9, 4%, por edhe parashikimet tona për vitet në vijim janë në këto nivele, pra është një nivel që është ndjeshëm më i lartë se sa vendet e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër dhe gjithë institucionet ndërkombëtare me të cilët ne bashkëpunojmë apo që na vlerësojnë për çështjet të ekonomisë apo të ecurisë ekonomisë apo të politikave që ndërmerren me qëllim nxitjen e ekonomisë, edhe ata shohin, janë shprehur gjithë raportet e Bankës Botërore, të FMN-s, të Bashkimit Evropian, janë shprehur për një ekonomi të qëndrushme me një ritëm rritje të qëndrushme. Gjithashtu janë dhe disa lloj institucionesh të tjera të cilat pajhyrshum analizave të anës ligjore dhe institucionale të vendit, por vetëm duke vlerësuar pjesën financiare, vlerësojnë që si Moody's, si Standard & Poor's, që janë komplet institucione të pavarura, që merren vetëm me vlerësimin e ekonomisë, vlerësojnë se neve kemi një ekonomi stabil me nota pozitive. Dhe në dy vitet e fundit, për hir të vërtetës, ka pasur një rritje të vlerësimit, qoftë të Moody's, qoftë të Standard & Poor's. Këtë do të thotë që bizneset në Shqipëri, ekonomia po rritet, bizneset po operojnë, bizneset po fitojnë më shumë, dhe kjo të tregohet edhe nga të ardhurat, dhe klima është pozitive, në drejtim të fitimeve të bizneseve, pra se sigurisht që një biznes kur vendos të ndërmarri një sipërmarrje, e bën për të fituar. Kujtja dedikon? Me gjitha të, ka dhe disa komponent të tjerë, të cilat janë më të paprekshëm nga ana e indikatorve. Si për shëmbull, ofrimi shërbimeve qeveritare, apo përfaqësimi biznesit, pra zëri biznesit në politikë bërje, apo edhe inspektimi biznesit. Janë të tre komponent të cilat neve po i shohim me shumë kujdes dhe po i analizojmë. Qoftë në drejtim të përmirësimit të mëtejshëm të klimës, pra për shëmbull, për shërbimet qeveritare, gjithë e dim që mbi 95% e shërbimeve të ofruara ndaj qytetarëve dhe bizneseve janë tashmë online. Dhe gjithsesi, ne po mundohemi që dhe përveç faktit që janë online, po mundohemi të reduktojmë numrin e dokumentave që kërkohen për ofrimin e shërbimeve, të reduktojmë numrin e kostot, të reduktojmë kohën e ofrimit të shërbimeve. Pra, jemi në një proces ku në fokus është përmirësimi i ofrimit të shërbimeve me qëllim që bizneset të humbin sa më pak kohë dhe para për marrjen e shërbimeve dhe të jenë sa më të lirshëm për të bërë biznes. Nga ana tjetër kemi kaluar ligjin e inspektimeve, i cili është një tjetër komponent i rëndësishëm i të bërit biznes, pasi sigurisht që nuk është vetëm çështje të ardhurash, por nëse të vinë inspektor mbas inspektori mbas inspektori që sikur vetëm kohën që ti dedikon atyre për t'i dhënë llogari është para, por edhe sigurisht që inspektimet është e ditur që janë të lidhura edhe me disa çështje korruptive, ne po mundohemi që dhe aty të bëjmë një ndërhyrje të madhe me qëllim që inspektimet të reduktohen, të shkojnë vetëm te bizneset që vërtet janë shkelës dhe mos krijojmë barra për bizneset të cilët janë të cilët nuk janë shkelës, pra të cilët e zbatojnë ligjin, por të penalizojmë ato biznese që nuk e zbatojnë ligjin, duke nëzitur konkurencën e drejtë. Pra, po punojmë në disa drejtime, me qëllim që dhe ato komponentë të cilët janë të pamatëshëm, le të themi, me tregus, si të ardhurat, si rritja ekonomike, ne ti analizojmë me kujdes. Më bëmë përshtypje se ju nuk cekët taksat, dhe unë jam nga natura skeptik dhe kam pyetur, vjetë më rastësisht një sipërmarrës, po e quaj unë, italian, s'ka lidhje me tanët, pasticier italian, hapur biznes në qendër Tiranës, dhe pyes me, po çpate që erdhe, se këtu ka pasticieri nga gjitha anët, është e para biznesi ngritur për 24 orë i regjistruar, pra nuk kishte burokracia, dhe e dyta taksat. Në Itali më duhet t'ja lë pjesën më të madhe shtetit, thotë, kurse këtu është tjetër gjë. Janë dhe këto faktorët që ndikojnë në thithin e njerëzve edhe sipërmarrësve tuaj. Do thoni ju pasticieri, po kështu janë. Sigurisht që taksat janë një komponent shumë i rëndësishëm, unë nuk i përmenda, sepse ne tashmë prej vitesh kemi një politikë fiskale e cila është e normalizuar,
dhe nuk ka ndryshuar në termat kryesor. Mund të ketë pasur ndryshime minore të politikës fiskale, por ne prej vitit 2021 kemi praktikisht 90% të biznesit i cili nuk paguan tatim fitim, biznesit të regjistruar, pasi kemi vendosur pragun që vetëm kompanit të cilat e kalojnë nivelin e të ardhura prej 140.000 eurove, mund paguajnë tatim fitim, dhe ndërkohë, përsa i përket të vëshës, kemi gjithashtu një prag shumë të lartë, është 100.000 euro, pragu i të vëshës, ku praktikisht 27% e bizneseve që operojnë në vënd, paguajnë të vëshë. Pra, pa u marrë me normat, që gjithashtu janë... Edhe këtu 2/3 nuk paguajnë. Edhe këtu 2/3 nuk paguajnë. Dhe pa u marrë me normat që gjithashtu krahasuar me vendet e tjera të Europës, Italinë për shembull, janë ndjeshë më të ulta. Edhe në nivelin e kontributit të sigurimit shoqërore, ne kemi një nivel përqindje të pagesës së kontributeve, e cila është ndjeshë më ulët, krahasuar me vendet e rajonit, por edhe të patjetër të Europës. Pra, duke qënë se prej vitesh kjo politik është e konsoliduar, unë nuk e përmënda pasi në monitorimet që ne i bëjmë klimës o biznesit dhe shqecimeve që kanë bizneset, kjo nuk është më shqecim pasi... Po është dhe faktor joshës për të huaj që të vinë tu. Pa diskutim. Keni njësë këtë javë, një javë që quhet java sipërmarrjes. Ku konsiston ajo? Java sipërmarrjes është një javë e cila organizohet në shumë vende të botës, e cila synon që të nxisë diskutimet mbi sipërmarrjen, kryesisht mbi sipërmarrjen inovative. Ne jetojmë në një epokë ku digitalizimi është kryefjala e çdo procesi të jetës, jo vetëm të biznesit, po edhe të jetës tonë të përditshme, por edhe të ofrimit të shërbimeve qeveritare, pra çdo gjë ka si kryefjalë digitalizimin. Dhe pa diskutim që sipërmarrja inovative është çelësi që ne mendojmë që do të sjellë rritjen e produktivitetit të ekonomisë shqiptare, duke krijuar ose duke përmirësuar procese që aktualisht kryhen nga kompania apo nga korporata. Pra, ne duam që synojmë që gjatë kësaj jave të flasim më shumë për potencialin që ka sipërmarrja inovative, të flasim më shumë për mundësitë që qeveria shqiptare ofron për nxitjen e sipërmarrjes inovative, të flasim më shumë për se si korporatat ekzistuese në sektor të ndryshëm mund të ndërveprojnë me startupet me qëllim që të përmirësojnë proceset e tyre, të ulin kostot e të bërit biznes të tyre, por dhe të rrisin fitimet, duke krijuar më shumë ekonomi për të gjithë, por edhe më ekonomi më të qëndrueshme për të gjithë. Duam të flasim për aksesin në financë si një nga problematikat që mund të ketë tregu i SME-ve, pra tregun e kreditdhënies, si mundet që nëpërmjet inovacionit apo nëpërmjet kompanive fintech ne të ulim kostot e kreditdhënies, të rrisim kreditdhënien, pasi investimet duan para, dhe parat nuk janë gjithmonë grante, por janë dhe, në formë kryesisht janë të garantuara nëpërmjet kredive. Pra janë të gjithë komponent dhe element të cilët shqetësojnë biznesin, të cilët ne duam të diskutojmë, me qëllim që në përfundim të kësaj jave, ne të marrim disa detyra shtëpie dhe ti përmirësojmë gjatë vitit në vijim. Këtë praktikë kemi filluar vitin e kaluar, e cila ishte shumë e suksesshme, në të cilën u identifikuan disa sfida dhe ne gjatë vitit jemi marrë me zgjidhjen e atyre sfidave, aq sa është e mundur, me qëllim për shembull që ta ilustrojmë, ta kuptojmë. Për shembull, një nga komponentët që doli nga java, nga viti i kaluar në javën e sipërmarrjes, ka qenë elementi i kompanive fintech që unë sapo përmenda. Pra, çfarë pengesash kanë këto kompani në vendin tonë me qëllim që të operojnë më thjesht dhe më mirë. Dhe ne, që nga përfundimi, nga fundin nëntorit që përfundoi java, u angazhuam me kompanit fintech, me bankat tregtare, me bankën e Shqipërisë, në mënyrë që të kuptonim se ku ishin ngërçet dhe ti nxisnim në bashkëpunim më të mirë që në fakt e kemi realizuar, pasi një nga sfidat që identifikuar në atë moment ishte implementimi i direktivës Open Banking, që mundëson ndërlidhje ndërmjet bankave dhe kompanive fintech më mirë, dhe ne jemi
Tashmë direktiva është implementuar, pjesa më e madhe e bankave e kanë implementuar dhe kanë krijuar zgjidhjet për të bashkëpunuar me kompaninë fintech. Po pse duhet kompaninë? Në këtë mes... Shteti është letësus, sigurisht. Përveç kësaj, kemi diskutuar çështjet të sigurisë kibernetike, të sa rëndësishme është mbrojtja e dhënave personale, si për individet, ashtu dhe për biznesit, pasi neve këtu nuk jemi vetëm për të garantuar, le të themi, lehtësimin në drejtim të biznesit, por duam që të ngrëmë një biznes i cili është i qëndrueshëm, i cili i përballon sfidat, dhe sfidat kibernetike do të jenë sfidat të ardhmes, pasi çdo biznes tashmë bazohet në baza të dhënash, bazohet në sisteme, në aseti kryesor që ka janë këto të dhëna dhe sistemet. Pra, ka çështje komplekse në sektor të ndryshëm, të cilat ja vlen të diskutosh, ja vlen të marrësh kohën dhe kjo është koha për ne që të ulemi me biznesin dhe të diskutojmë gjërësisht mbi sfidat e ndryshme. Vjen biznesin dhe flet hapur me shtetin, me qeverin? Pa diskutim. Biznesi ndër vite flet hapur, shpreh mendimin e vetë, pasi dhe mbi të gjitha me mua dhe me rolin që ka ministri i përmarrjes, pasi roli i ministrit të përmarrjes është një është të ngrër zërin e biznesit në kabinetin qeveritar dhe të mundohet që të japi perspektivën e biznesit në çdo ligj që ne miratojmë apo në çdo akt në ligjor që ne miratojmë. Pra janë të hapur dhe nuk kanë asnjë arsye për mos janë të hapur. Tani janë të kënaqur me politikat, çfarë thonë? Kritikojnë, kanë vende ku mund të ketë nevojë për përmirësim, apo çdo gjë shkon vajse? Për sa kohë, klima është shumë e mirë, duket sikur s'ka probleme. Nuk ka asnjëherë perfeksion. Pra, gjithmonë ka vende për përmirësim. Por duhet marr parasysh që shteti, siç thash, duhet ketë edhe këtë rolin e rregullatorit ndërmjet. Se në ekonomi tregu është shumë e vështirë në rrymë shteti, ëh. Patjetër që është e vështirë, megjithatë roli ynë është të bëjmë akte, të bëjmë ligje që të rregullojnë ekonominë. Dhe ne duhet kemi një balanc shumë të mirë ndërmjet mbrojtjes konsumatorit dhe benefitit të biznesit. Në shumë raste kur ti nxjerr një ligj për konsultim publik, të vinë qendrime krejt të ndryshme nga njëri tjetri, po nga komuniteti biznesit, pasi sektor të ndryshëm mund të kenë interesat të ndryshëm, mund të tashohin në mënyrë të ndryshme, ka biznese që janë më sociale dhe kujdesen për qëndrueshmërinë, për stabilitetin, për të mirën publike, ka biznese që janë më pak sociale dhe kujdesen për të ardhurat dhe përfitimet e tyre. Pra, asnjëherë nuk ka një ligj, nuk mund të kënaqet të gjitha. Ajo që ne mundohemi të bëjmë është që të kemi një balanc ndërmjet gjithë opinioneve dhe me rrugën tonë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, në fakt neve si llamp për të ndjekur kemi direktivat e Bashkimit Evropian. Pra, rruga jon e ligjbërjes është një rrugë e cila do të shkojë drejt parafrimit të direktivave të Bashkimit Evropian, që do të jenë ligje për ne të zbatueshme dhe për ne në momentin që ne do të jemi antar. Pra, sa gati është biznesi ynë për të... Kjo është një sfidë e cila gjithashtu ka qenë pjesë e diskutimeve që ne kemi pasur vitin e kaluar gjatë javës së sipërmarrjes dhe është një pjesë diskutimet të... Se negociatat fillojnë, që do të gati. Do të vazhdojnë, kanë vazhduar dhe këtë vit gjatë javës. Ne kemi hartuar në bazë të nevojës që ka biznesi për të qenë përgatitur për zbatimin e këtij legjislacioni. Ne kemi filluar një projekt me Bergjin, me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, në të cilët neve po bëjmë disa trajnime për biznesin, për jo më shumë për standardet që ato duhet implementojnë me qëllim arritjen e standardeve të Bashkimit Evropian, por më shumë për përfitimet që biznesi mund të ketë në drejtim të fondeve dhe në drejtim të mbështetjes që Bashkimi Evropian jep. Për këtë fazën e para antarësimit, pasi janë të shumta dhe biznesit duhet të di që ka support, jo vetëm nga qeveria shqiptare, por nga qeveria shqiptare në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, për t'i zbatuar këto standarde. Dhe ky program trajnimi është një program që do të vazhdoj gjatë vitit, me qëllim që
biznesi të jetë sa më edukuar. Është me detyrim apo është faqe interes? Se që këtu nisë vështirësia. Ka pasur shumë interes. Kryesisht kanë qenë kompani konsulence që kanë shfaqur interes për të kuptuar më shumë se si mund të aplikojmë dhe çfarë fondesh mund të jenë në dispozicion dhe pastaj ato të ofrojnë shërbimet. Pra është një zinxhir sigurisht neve nuk mund të presim që një kompani e vogël të ketë gjithë aftësitë që të bëjë dhe projekte për të aplikuar në fondin Bashkimit Evropian. Është paraballueshme. Është paraballueshme nga ana kapaciteteve. Për këtë arsye kryesisht janë kompani konsulence, megjithatë ka pasur dhe biznese të mëdha, të cilat kanë shfaqur interes. Dhe gjithmonë më shumë do shfaqen, ne po aplikojmë për një tjetër program me Bashkimin Evropian, të cilin duam ta quajmë BE-ja në dyert e biznesit, me qëllim pikërisht për të dhënë më shumë informacion qoftë për standardet që duhet të zbatojnë kompanitë shqiptare dhe për çfarë mundësish ka në këtë tregun e madhe. Se në fund, plotësimi standardeve lidhet edhe me kosto, ose janë gjithë çështje kosto. Investime. Prandaj eksesin financash është rëndësishëm. Tani, kur folet për javën e sipërmarrjes, çekët prekët pak çështjen e inovacionit. Kryesisht janë startup-e, kam përshtypjen unë. Ka një politikë të veçantë qeveria për startup-et? Ne sigurisht që kemi një politikë të veçantë, ne e kemi filluar punën me startupet fillimisht duke hartuar një ligj të dedikuar për startupet, të cilët kanë disa lehtësira në regjistrim, dhe më pas që prej vitit, në vitin 2022 në Mosgaboj, ka qenë granti i parë i qeverisë shqiptare për mbështetjen e startupeve. Vitin e kaluar, këtë vit, në 24, neve gjithashtu alokuam një fond prej 300 milion lekësh, i cili, në të cilën shpallëm një thirrje, aplikuan 530 startupe dhe fituan 94. Pra kemi financuar 94 startupe të cilat operojnë në sektor të ndryshëm, në fushat të ndryshme, dhe në fakt janë shumë interesante idetë që të rindë dhe të rejat kanë. Interesante apo edhe të zbatushme? Se komponenti kryesor i vlerësimit të startupeve ka qenë zbatueshmëria dhe përfitueshmëria financiare, pasi një projekt mund të jetë shumë i bukur, por mos sjellë të ardhurë kur dhe nuk është fokusi jonë që të financojmë një startup që është i bukur, por nuk do sjellë përfitime financiare. Pra, pa diskutim që janë të zbatueshme, por kanë qenë shumë interesante se të ka pasur subjekte për shkakun që kanë menduar kanë kuptuar kush është një problematikë e sektorit të bujqësisë dhe kanë menduar një zgjidhje inovative për të zgjidhur problematikat. Për shembull, një nga kompanitë që më vjen në mendje tani ka krijuar një sensor për të thithur për të kuptuar kur insektet që i afrohen serave apo fushave të prodhimit dhe për të dhënë sinjale të insekteve që afrohen me qëllim që të përdoren ato ilaçet e duhura apo të merren masat e duhura, se unë nuk jam ekspert e fushës, por ama më duket interesante që ky është një problem që ka bujësia, pra insektet që vinë dhe hanë prodhimin, dhe është krijuar një zgjidhje që t'i jepet zgjidhje këtij problemi. Kjo mbështet dhe tani prodhohet në masë për ta kuptuar? Tani është prodhuar një prototip i cili po testohet dhe patjetër që ideja është të prodhohet në masë dhe të ndihmojë farmerët shqiptar. Pak në javën e fundit, pak ditë më parë, ishit në një tur me shumë ministra dhe kryeministrin që takonit sipërmarrës, biznese edhe qytetar. Kjo çështje e informalitetit nuk merr fund dot se jo vetëm që me sa duket është një problem, por ndikon edhe tek skema e pensionit. Turi pikërisht ishte, në fakt, nuk ishte për informalitetin, por ishte për pensionet. Për të sensibilizuar, për të diskutuar për pensionet dhe për sfidën që qeveria shqiptare ka në drejtim të rritjes e pensioneve, një rritje të qëndrushme. Sepse, sigurisht, gjithë e dim, e kemi shpjeguar gjatë turit gjëre gjatë, janë mbi 700.000 pensionist të cilët jam pjesë e skemës pensioneve dhe rritja është një kosto shumë e madhe për buxhetin e shtetit. Dhe vërteta është që ndonëse ne kemi bërë shumë punë për reduktimin e informalitetit, ai është ende prezent dhe është një efekt zinxhir. Pra bizneset nuk deklarojnë të ardhurat, i mbajnë të ardhurat të ulta, për të mbajtur të ardhurat të ulta mbajnë dhe shpenzimet të ulta dhe për të mbajtur shpenzimet të ulta deklarojnë më pak paga, pasi po të deklarojnë më shumë, pastaj fillojnë krijojnë disbalanca. Ndërkohë që për hir të vërtetës unë shpjegova, qeveria shqiptare ka qenë shumë fleksibël për
sa i përket taksimit. Pra, në një vend ku ti ke këtë sistem taksimi i cili është atraktiv, duhet patjetër që secili të ketë përgjegjshmërinë dhe të shkojë drejt deklarimit. Është një çështje në gjykimin tim që kam vite që merrem me këtë çështje, është një çështje edhe pak kulture. Pra, sado ti të ndërhysh me politika lehtësuese, përsëri kultura është të mos deklarohet. Pse do se dhe nuk mirë kuptohet, kulturë, nuk kuptohet se çfarë dëmi bëhet individit për me mos deklarimin. Ka pasur shumë raste që për shembull individ kanë vajtur në dyert e Institutit Sigurimeve Shoqërore, të cilët kanë kuptuar që ndonë se kanë punuar 20 vjetë, kompania ku kanë punuar ata nuk ka paguar kontributet sigurime shëshërore dhe kur kompania si ka paguar ato vite nuk rezultojnë se të paguara, që nuk është faja individit, ose ka pasur shumë raste të tjera. Nëse edhe individi ka faja se duhet të ishte interesuar. Jo, në këtë rast, në rastin që unë... Kur është pajtuar me... Jo, në rastin që unë shpjegova, individi nuk mund të di, a i paguan apo nuk i paguan kompania kontributet. Tani, prej vitesh, individi mund të kontrollojnë në Elbenia, por për para, kur Elbenia nuk ekzistonte, apo ky shërbim nuk ekzistonte, në Elbenia nuk mund të kontrollonte dhe nuk e dinte që nuk i paguan të kompania. Nga ana tjetër, ka shumë raste që deklarohet një pagë, ndërkohë që pagë reale është në tjetër, dhe pjesa tjetër jepet me zarf. Kjo është në dëm të qytetarëve dhe kemi arritur në pikën që biznesi nuk mund të vijoj të mos deklaroj, jo vetëm për çështjet sociale, që pa diskutim duhet të mendoj për të mirën publike, po edhe për çështjet se këto lloj biznesesh nuk do kenë asnjë shans që në Bashkimin Evropian të jenë konkurues, kur e kanë mendjen që të kursejnë taksat. Pra taksat janë aty dhe janë për të paguar. Kontributet që në fakt nuk janë taksa, janë aty dhe janë për të paguar. Si do edukojmë, se është pak çështje edukimi, si u thatë është mentalitet, është kulturë, si ndryshon? Ndryshon duke pasur një program i cili nuk mbaron. Pra, duke pasur fokusin tek kontributet, një gjë që drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka filluar ta bëj, dhe ta bëj në mënyrë konsistente, në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që megjithatë, siç thash, kontrollet ti nuk mund të kontrollosh, janë 128 sami biznese që operojnë në Shqipëri, është e pamundur që ti të kesh një anë tatimor për çdo biznes. Pra, duhet të ketë sensibilizim, duhet të ketë një mobilizim të përgjithshëm, por duhet të ketë mbase edhe disa penalizime të forta me qëllim që të ketë një edukim. Kryeministri deklaroi që çështja e kontributeve dhe çështja e pagesës kontributeve për kompaninë për qeverinë shqiptare do bëhet si çështja e pagesës energjisë elektrike, që sigurisht askush nuk donte që të burgoste individ që nuk paguanin faturat, por ama nëse ajo është e vetmja formë, atëherë do të përdorim gjitha format dhe siç u zgjidh problematika e pagesës faturave të energjisë elektrike apo siç u zgjidh problematika para disa vitesh e rripit të sigurt të makinës, rripit të sigurimit të makinës që para disa vitesh asnjë shqiptar nuk vinte rrip në makinë dhe u bë një fushat ku penalizuan. Është e pamundur. Ne kemi tentuar me karrot, ka biznese të cilët kanë reaguar, drejtoria e përgjithshme e tatimeve i deklaroi shifrat e reagimeve. Sigurisht që forma e preferuar nga ana jonë është sensibilizimi dhe vetë deklarimi, por nëse do jetë e nevojshme pa diskutim që do përdoren të gjitha masat. Jemi në fund, po dy fjalë edhe për nomadët digital. Ç'po ndodh me ta? Keni nisma joshse, po a i shfrytëzojmë dot pra në raport me çfarë lehtësirash u krijojmë? Se javët e në... Ka dhe një javë, apo festivali nomadëve digital në këto ditë? Këto ditë, bashkë me javën e stipërmarjes, është duke u zhvilluar dhe festivali nomadëve digital, i cili është një aktiviteti organizuar nga Bashkia Tiranës, në vetë gjithë jemi pjesë aktivitetit pa tjetër, po ato janë institucioni qëndrorë. Është hera dytë në fakt që organizohet festivali nomadëve digital. Shqipëria ka disa potenciale. Në ratë të parë, nomadët digital në Shqipëri kanë një lehtësim fiskal, pra nuk ka asnjë detyrim për nomadët të vinë të regjistrohen, të vinë dhe të paguajnë taksa. Për një vit, ato mund të vinë të jetojnë në Shqipëri, marrin lejen e qëndrimit dhe nuk paguajnë taksa për punën që zhvillojnë këtu. Nga ana tjetër, Shqipëria është një vend që Zoti na ka dhënë një klim mrekullueshëm, na ka dhënë një pozicion gjeografik
shumë të përshtatshëm, ne ka dhënë bukurinë natyrore dhe gjithashtu të jetosh në Shqipëri me paga europiane ka një kosto shumë të ulët se sa në vendet e Europës. Pra, është atraktive nga të gjitha drejtimet, dhe nga ana e legjislacionit fiskal, dhe nga ana e gjeografisë apo çfarë të ofron Shqipëria. Unë mendoj që ne duhet të vazhdojmë të kërkojmë dhe të tërheqim nomad digital, pasi jo për çështjen e çfarë do na sjellin në nivel të ardhurave nomadët, por për çështjet të trurit që transferohet në Shqipëri, të eksperiencës që ato kanë dhe të kontributit që ato mund të japin në përmirësimin e trurit shqiptar gjithashtu. Pra, është një politike jona për të tërhequr trurin. Zonja Ibrahimaj, ju falenderoj që ishte me mua në Express sot. Falenderit juve. Ishte Delina Ibrahimaj, ishte Express edhe për ditën e sot. Me ju le takim nesër në të njëjtën orë. Bashkë më ju takofshim.